kanë titulli me për një moment kur dashuria do të ngadhënjej dhe do të jetë moment besoj i bukur apo jo. Ok, kam një kërkesë veçantë nga Arbri, nga Arbër Hajdari, thotë duat lidhëm drejt për drejt me Arbenin, është kameramani ynë që është në Gjakov bashkë me Sarandën, duke që e ka një problem të jashtëzakonshëm Arbri, edhe do që ta shprehë drejt për drejt atë. Apo jo, Saranda, cili është problemi Arbrit? Po, atëherë Arbri përshen një obligim, kështu një detyrë sot, masi që është 14 shkurti. Arbëra ki ndo një urem, ndo një diçka me shprej këtu para kamire? Po, ja uroj të gjithë qiteve ditën e 14 shkurtit, ditën e Shën Valentinit. Po, ashtu ja uroj edhe gruas time. Pra ashtu e s'munim e qenë sot bashkë për shkak zgjedhje. Po, ja uroj të gjithë qiteve në Kosovë, lumturi, shëndet dhe jetë gjatë. Kara pa ketë sot për shkak se nuk i atje, po? Nështë ta e kompenzojnë ajdi tjetët? Po, po, veç dhurat me obligimet i kumë kry të planë të një në bogatje, kështë që sënë punë. E kjeve dhurat? Po, po dhurat. Atëherë... Shka Arbër, shka! E pas këtë festu në shtarë tash për i bjenë një ditë dytit ma herët? Po, dytit ma herët, përshka këse i në konë pregatitë për zxedje, e së dinë në punë të nditin, e kështë që dhëtë më angazhu nga puna. Po, e përshëndetë edhe këtu live, në shtarë është duket po? Po, përshëndes Valentina Azijun, grua time. Dhe i dëshërej jetë të gjatë të lumëtër, zbashko. Bashkë me ty, a? Bashkë, zbashko me mua, të gjatë qifteve në Kosovë. Falim dirët, shumë Arbër. Arbër, ishim të drejtë për drejtë edhe me Arbërin, kameramanin cilin do të vazhdojmë se të raportojmë gjithë ditën. Arbër... Dua pak romantik. Hajdar romantiku. Arbër nga Vushtria. Arbër romantik Hajdari. Pat emocionet parë, nështë ato e di që është të eksyrë gruja të shpia. Njeri, pas ka kry obligimet, apo jo Saranda, atë fa që i kom deshë ato dhuratat e gjanat e kështu obligimet. Të më dhënë hargjim për shpia, këtë tjera që po më përshëm. Apo më dëgjën, Saranda, më jo, nuk po më dëgjën, jo po më dëgjën. Nuk e di, apo më dëgjën. Fantastik ishtë që... Po vazhdojmë Julion me pamjet këtu nga kjo qender, duke nuk duaj pra qytetarët e komunitetit si Gjakovës. Në fakt, unë kam një kërkerë, një mesaj për bashkëshortët, bashkëshortët, për partnerët e gjithë stafit e kanal 10. Ju kërkaj mirë kuptim, natyresh që në këtë ditë Shën Valentini nuk kaloni ko me partnerët tuaj. Për shkak të angazhimi që i gjithë stafi kemi bërë, dhe t'jemi në një maraton të transmitimit të drejt për drejt. Mirë pa e që farun mund...